U prezentua në Maranello Ferrari ri F175, me të cilin pilotët Leclerc dhe Sainz do të përpiqen të kthejnë titullin skuderisë së famshme të Formula 1, që mungon që prej 2007-s me suksesin e Kimi Raikkonen. Pritshmëritë që makina e re të bëhet numri 1 janë të mëdha. Well, this is the goal. Obviously, I'm working on. Natyrisht ky është qëllimi, po punoj shumë për të përmirësuar aftësitë mia. Është e vërtet se ky sezon do të jetë shumë i rëndësishëm për ekipin dhe pilotët. Është njëkohësisht edhe një shans i mirë. Ndaj pritshmëritë janë shumë të larta për këdo. Ne po sigurohemi të arrijmë rezultate të mëdha gjatë sezonit të ardhshëm, u shpreh piloti skuderisë Leclerc. Makina 68 e prodhuar nga Ferrari për Formula 1 kombinon emrin e kategorisë me numrin 75, që i referohet për vjetorit të kompanisë. Ishte në Maranello që Enzo Ferrari ndezi për herë të parë motorin e variantit legjendar 125S më 12 mars 1927. Pilotat Leclerc dhe Sainz thanë me shaka se e dashurojnë makinën e re, që duket agresive dhe radikale, por do ta duan edhe më shumë nëse ajo rezulton e shpejt në pistë.